Po, ku e ke akademin ti, akademin? Pjesë, ne jemi të pozicionum në dy fusha. Po. Si pas grup moshave. Ku janë këto? Njëra është tek Nallias, tek fusha e Tirana United quhet, edhe tek Ish Polikumi, Harry Fulc. E pas kanë dy pika kryesore të qytetit. Mirë jemi. Edhe për moshat e vogla është një fusha vogël ka qetë. Po kështu si keni këto fatura të dhëm? Jo, ne kemi xhepi në fund të muajit se ju. Jo, ne fillimisht japim kënaqësi fëmijëve. Si jepni kënaqësi pa lekë? Qëllimi jonë është gjithë përfshirja. Nuk e keni ju kështu. Për shembull, një talent i madh që s'ka lekë vëlla, ç'a të bëj? Si t'ja bëj? Patjetër, e kemi në programin ton dhe në statutin e shoqatës, që shumë fëmijë edhe me probleme financiare dhe sociale, ne i mbështesim. Kjo pëlqeka, se pas keni mirë. Përveç sajt kemi dhe shumë gjëra tjera të mira. Kjo është gjë mirë, doja të shtoja. Do të vim në një ditë me kamera, aty të bëjmë një reportazh të thellë. Patjetër. Realisht, në ditët e sotme, unë flasin nëna 3 fëmijëve që janë vetë. Ndjehet pjesa e ekonomisë që fëmijët të ndjekin një sport, edhe pak dashuria dhe dashamirësia jonë për t'i hequr nga qëndrimi gjatë gjithë kohës në telefon. Shumë drejt, Jessica. Dhe realisht, Merren me sport? Unë i kam fëmijët në një ekip që luajnë edhe gocën edhe dy çunat. Më duhet edhe një angazhim i madh me kohën për t'i dërguar shpesh ata. Në Adhia, se nuk e di se si është. Në Adhia, mos e kete Pavli, nuk e di. E madhe e. Ka në ka shkjën e pidin që e kam kërë. Si quet djali. Amar, Mere telefon, Amanda. mere telefon të një thuj që akademia është, se më shkon. Edhe realisht... Edhe po thjet do shkoj. Kudo e kam një farë ullje, kudo i qoj fëmijët, ose edhe kus ma afrojnë. Bëj një ullje, zotër. Edhe kus ma afrojnë, i them gjithmonë po avarë, me që tani jam nënve shumë fëmi, i them tani... Mega sporti bëj 20% ullje, 50%. Po erdhën të 3-1 shfaljas. Shemje kudo, jo realisht duhet, jo vetëm unë, po gjdo prind duhet të ketë një mbështetje të tillë për përshtypje. Mirë, Klevis, gjilë për e but e këti kampionati,